Unë jam grada mekanike Petty Officer Second Class Albi Jakova. Unë kam lindur ke Orlando, Florida, e kam mami ka Tirana edhe babi ka Durrës. E kisha babi që boni 2 vjet ke marinës shqiptar, edhe shkova në shkollë, në gjimnaz për marinës, edhe thash shkoj shumë una ke marinës amerikanë. Una futa ke marinës në një muaj mas gjimnaz, ke vitin 2018. Ku erdhën mamin e babin ke Amerika, ato për 5 vjet punovën ke shokët edhe familjet ke pizzeria, pastaj blevën ato një pizzeria ke Orlando, Florida, edhe pastaj marovi vllai gjimnazin, erdhi me mori punën ke pizzeria, motra shkovi ke universitet, mori një mësuese, me bo mësuese anglisht ke Shqipëria, edhe unë erdha ke marinë. Prindit na njose që isha shqiptar, ku isha sa bebe, edhe unë rrita me gjuhën shqiptar edhe mësova gjuhën anglisht ke shkolla. Unë mësova shqipin ke mamin e babin e vajin e motrën edhe ka tezet, se kam shko ke shkolla, vetëm ka familje. Shkova në Shqipëri ku isha 12 vjeç për herë si parë me tagu tezet, e dajet, e nonën, e gjithin, edhe me shiko gjithë. Ku na pët shokët unë, ku e Shqipëria dhe si duke Shqipëria, unë e thoi që shumë vendi bukur, e shumë njëzët që janë shumë i mirë, edhe shumë i bukur.